Kina Yang shënon pikë të reja, 16 pikë të tia, 63-77. Edhe 6 minutat plot loj për të mbaruar kjo ndeshje derbi javës së 7 të Technomarket Superligës së Kosovës në basketbol. Ndeshje shumë e fort dhe të shohim se si do të përfundoj Ovens ndeshkohet me personalin e tret. 63-77. Ndrim në radhët e ekipit Pejan. Nga loja del Ersit Luca që ka 4 personale. Në vend të ti kthehet pashtu me 4 personale Anthony Knox. 63-77 në finisht të ndeshjes. Edhe 5 minuta e 57 sekonda loj. Shumë ko për të përcaktuar fitusi. Do tjetë në gjendje të ruaj Torruan skuadra e Sikan Prishtinës. Apo Peja të rikthehet. Si do qoftë, me personalin e 4 ndeshkohet edhe Samir Shaptahu. Loja dopt e Pejanve në takimin e sonte. Prishtina shumë më organizuar, më racionale. Yang dhe Kuraja. Yang jashtë zakonshëm, Kina Yang për pikën e tij të 20-63-79. Kuraja dhe është 10-a pra Brett Jones që ndeshkohet në personalin e tij të 4-të. 63-79 po them në qastin kur kanë betur edhe 5 minuta e gjysë më loje. Në vijen e gjyqeve të lira do tjetë Edis Kuraja, i cili ka shënuar vetëm 2 pikë, dhe me shumë mund është përshkuar loja ati për balë Kevi Ovens. Pika 3 e Edis Kurajës. Shikojnë gjithë topat pra i rëmben Ovens. Dhe jashtë zakonisht frytë dhënës Brett Jones dhe Spaci. Në pamunësit e skajshme skuadra Pejane. Në pamunësit e skajshme skuadra Pejane, 13 pikë të Edmond Azemit. 13 pikë të Edmond Azemit. Zhgenjim total do të thosha me mesin e Pejanve të cilët kanë nisur edhe të lëshojnë salën në shenë pak nësie. Nuk luajtë në mirë Pejanët në ndeshën e sonë, nani pse është shumë herët të konstatojmë se do të shënojnë fitore Prishtinasit. Si të qoftë, Nox shënon në pikën e ti të 7, 66-83. Dhe sulmohet krye trajneri Pejan nga tifozeria Bujar Loci. Iku motivi, nuk ishin motiv dhe basketbolistet Pejan dhe gjithë shka vunë në rëzkë, sidomos Shaptahu e Morban. Bëjmë edhe një shkputje publicitare për të rikëthyrë me finishin në ndeshjes e sonët me Peja dhe Prishtina. Gjatë atyre ditve, nuk jam më irrituar dhe padobishme. Nuk jam më pafuqishme. Nuk jam më e kputur. Tani shënoj çdo çast. Tani kam kafetin menstrual. Kafetin menstrual të shtiron shpejt dhe me efikasitet nga dhimbjet e menstruacioneve. Ka një ide që ato ditë në pjesët e kaluarës. Jemi rikthyer në pallatin e sporteve Karagash në Pej. Dhe kanë betur dhe 4 minuta 37 sekonda loj. Rezultati është 66-83 dhe gjithçka shkon në kritikat e ashpra ndaj skuadrës Pejane, në veçanti ndaj trajnerit Bujar Loci.
i cili, thënë të drejten, nuk ka se çfarë të bëj, sepse me loj individuale Morban dhe Shaptahu, të cilët nuk bashkunojnë, sidomos në qerekun e 34, rezulton që skuadra Sigal Prishtinës të jetë e sukseshme. Edhe 4 minuta 35 sekonda loj, 66-83, në vijën e gjujtjeve të lira do tjetë deputanti në petku në Prishtinësve Brett Jones. Brett Jones 66-84. Dy basketbolistë për janë pra u larguan për shkak të 5 personaleve, Grapci dhe Miftari. Dhe 18 të Brett Jones 66-85. Morban, shikojnë se si luan në mënyrë individuale Morban dhe sa u prit nga ky basketbolist, ai plotësisht dështoi në ndeshjen e sondme. Ky është rezultati. Ky është semafori, publiku gjithsesi i frustruar, absolutisht i pakënaqur me lojën e Pejanëve në ndeshjen e sontme. Dhe Morban, i cili ka shënuar 20 pikë, sigurisht se do të vihet në thumbë të kritikës për lojën e tij individuale, jo bashkëpunuese. Prandaj edhe if pishklohet dhe kjo nuk ju ka dashur këti basketbolisti cili vërtet luajt i shkelqyshem kunder Trepqes. Dasht jetë shumë ma kooperativ Jones dhe i kënë mundësia për të shënuar Sigal Prishtina 67-85. Shaptahu, Morban, dhe po e shini se qëfar Brett Owens, në anën tjetër i sigur të Brett Jones, 20 pik të tia, 20 pik të tia, 67-87, 20 pik për parësi për skuadrën e Sigal Prishtinës, që rral e pak kush ka pritur që Prishtina të luan ka që mirëson të përbal PS. Nox, hapat, gapim në hapa, mundësi e madhe që Prishtina të arrit avantajin. Peja këtu e ka mundur Prishtinin me rezultat 30 e përsi, ishte rezultati Young, Morban, dhe Luca. Luca shënon pikën e tij të 13, 69-87, edhe 3 minuta loj, edhe 3 minuta loj, edhe 3 minuta shpres për pejën, eventualisht rikthej rezultatin, por ikën Prishtina gjithnjë më e sigurt. 22 pikë të Brett Jones, Samir Shaptahu, një pjesë e madhe publiku tashmë është jashtë palestrës, revoltuar, dhe Prishtina vërtet ka për përforcim shumë të madhë dhe të qëlluar me Kevin Owens, i cili pa me dyshe se është njeri prej më të merituarve për këte rezultatë
të kryeqytetësve. Një shpërthim i fuqishëm në palatin e sporteve Karagaç. Sigurisht se do të jetë punë për komisionin, për federatën, mund ta